no, no, imposibile, mos na i the emisionin politik tani. Të lutem shumë, mos na i the emisionin në politik, se ishim mirë deri tani, është e premte, njerëzit nuk kanë nerva. Me mua e ke? Po pra, shritje ka politika. Po si, dy gishta, po nxore dy gishta, ti e ke Rovsa Ali Berisha. Tani, të gjithë e din që unë e kam pik të dobët Rovsa Ali Berisha. A, pra. Por kam diçka tjetër. Më të rëndësishme tani për momentin. Pra, që dua pak fare më shumë se Sali Berishën. Që është? Janë parat. Dhe në këtë rast po bëja me shenjë për 200 milion lek. 200 milion. 200 milion. Qa janë këto? Make me happy! 200 milion. Për i kioskat. I kioska? Po! A Mërsali Berisha që na e ke mbushur Tironën me i kioska, Mërsali Berisha, për nuk le cep të Tironës, pa për një i kiosk, Mërsali Berisha, po nuk ka lidhje fare, mos i bjerë në qafë, mos i bjerë në qafë kotë, po s'ka lidhje fare, Saliu, janë i kioskat që ka vendosur Lalieri me vetëm 200 milion lek, ku ti, unë, Zoi, Mario dhe të gjithë mund të merë një shërbimet nga Ilbenia. I kara fati këtyre kancelarive të printojnë këto dokumentacionet e i Albanisë, se nuk punojnë i kioskat. Bënojnë pare lek.